Sadakan që e bën nijet për natën e Bajramit edhe nuk arrin thotë me dhan. Çka mendon se duhet me ba? E rëndësishme është bo nijeti. Pastaj nëse nuk e ke lënë nga dembellëku apo dembelia, kur t'jepet mundësia e jep këtë sadak, nesër, masnesër, qetër masnesër, gjatë ditëve të Bajramit, edhe një javë mas Bajramit dy, ti e ke bo nijet ata. Ja ke, me një farë forme ja ke fol, ja ke premtu Allahut, ja ke fal Zotit, jo se Zoti ka nevojë, por ja ke fal në aspektin duke shpresu shpërblim prej tij, me shku në dorë të atij që ka nevojë, të fukaras, kjo sadak. Andaj, nëse e ke akoma, e ke premtu, jepe. Nuk ka problem. Mundoheni që kur i premtoni sadakat, ë mos mi neglizhu nga pakujdesia, por nëse për arsye të pranuara s'keni pas kohë, nuk ka kurrfarë problemi. Elhamdulillah.